Do të flasim për dashurin. Ato të vërteta. Dashuri. Hajde kurvë, me knaq. Nuk mund bëj dot asgjë. As të flas, as të qaj. Ndihem si leck. Po çfarë kam këtu? Një gjë të shpifur që askush nuk duhet ta shoh. Ai që më ndodhet mes këmbëve. Në gjujn mi shtrëngon gjithë sa i han duart. I ndjej të akull të mbi djeket e lëkurës. Zemër. Dashuri. Dashuri në djeja. Dashuri. Ai që më mban nga mbrapa, po eksitohet. E ndjej që më fërkohet pas shpine. Tani mi zbërthejnë pantalonat. Dhe i përvishën të gjithë punës për të më zhveshu. Ai që më mban me skëmbë futet brënda meje. Më vjen për të vjellë. Djem keq, për shkak të poshtërimit, për mira poshtymat që i ka marrë në tru. Të gjej pyetjet e tyre. Shoh fytyrat e tyre. Gjysmë buzëqeshjet e tyre. Ngërdhëshjet e tyre. Mendimet e tyre. E kërkoj vesh. Shi çka vesh. Shkatërroj gjithë familjen. Burrat atë punë kanë. Turp. Lavjerja. Faj prindërve. Gjuna. Vëmendje. Pak iniciativë i pëlqen mashkullit, por jo shumë, se ndryshe të quajnë kurv. Po kjo babë si e la. Vetë hybi makinë. E dimë nësë jësha jo. Buqe. Lavire. Kanë marë për kotësët